Ose tërhishu, ose përballja do të jetë me çdo mënyrë. Është ky paralajmërimi që jep kryetari i Partisë Demokratike, kryeministrit, për projektin e UNAZ-ës së re. Sot do të jap një mesazh të qartë dhe të prerë. Tërhiqu nga afera korruptive e UNAZ-ës. Asnjë centimetër nuk do të përparoshim këtë aferë. Çdo centimetër i kushton shqiptarëve 2000 euro, të gjithë atje janë e do të jemi për të penguar ty dhe së shpejti do të marrësh atë që meriton. Ndaj tërhiqu sa nuk është vonë. Ndal terrorit ndaj banorëve, ndaj fëmijëve, ndaj nënave, ndal dhunimit barbar që po i bën të shoqëruarve. Karrikja është kryefjala e atyre që thot dhe nuk thot Edi Rama sipas Lulzim Bashës. Nuk ka për të përfunduar me kaq Edi Rama. Nuk e për të marr ato 40 milion euro. Nuk do të lëm. Kjo është via kuqe për ty. Kjo është via kuqe për çdo shqiptar. Sprapsu dhe mendo mirë. Nuk do të lëmë të sakrifikosh asjet qytetarësh dhe i bëjthirje çdo polici dhe police të mos vjet në vijën e sakrifikimit dhe të përbaljes me vlezrit dhe motrat e tyre që mbërën shtëpit e tyre, po të bëjt pjesë e qëndresës dhe e përbaljes. E për atë Karrikje është gati të bëjt dëshmore edhe një police, deklaron shefi opozitës. Do të pëlqen të ta bëjt dëshmore me zorë o pleher efektivën e policisë. Me siguri me zipo pret o i smurë. Por, a i du të punoj një vend tjetër. Nuk du tjetë në ratën e parë të protestës. Në qofë se do të kishe një policit trajnuar, ratën e parë të protestës nuk vjen police, zonja, vajza të pambrojtura. Po kështu e mbajte mandatin e parë, i bëri kriminelet politikanë dhe biznesmen, dhe tani do në t'i bësh policet vajza dëshmore për tepsin dhe karikën tënde, o i të shmendur, o hajdutë. Ndërkombëtarve ju kërkon që të shohin dhe verifikojnë dhunën e të gjitha formave që po ushtrohet sipas Lulzim Bashës ndaj banorëve të UNAZ-ës së re. Ndërsa shqiptarve ju bën thirrje të bashkohen protestës, duke i rikujtuar se projekti UNAZ-ës së re është kryekoput, një aferë e madhe korruptive, ku po paguhen 40 milion euro për 2 kilometra rrugë.